përshëndetje. Përshëndetje, mishë me kitë hajër. Takojemi sot në një ambient tjetër dhe jo në studio. I ftuar i ditës sot më është një këngëtar reper, në fakt, i cili është njohur gjithmonë si grup, por tashmë ka kaluar me bashkëpunime. Ai është Milot Hasanxhekaj, i njohur dhe me grupin Ethno Angel. Milot, përshëndetje, mirëseardhë. Përshëndetje, mirëseardhë. Faleminderit që e gjete kohën. E gjejmë kohën patjetër, s'është problem. Faleminderit shumë. Milot, në fakt projekti jot i fundit me Genën, mua personalisht më pëlqen shumë. Jo vetëm mua, por besoj gjithëve. Është pritur mirë. Mund të na flasësh pak për këtë projekt të ri? Prej kohës kur është menuar si ide, a po do me fol. Të tëra, të gjitha. Konga me Genën është dalë ta shikoj një javë pak, është prit mirë, po e nisi prej fundit kështu. Është kombinim, më duket që është kombinim që është shëllu për shkak të natyrës këngës, edhe temës, se me Knu për dashni, e dim pravësisht njerëzit kush mund më përshtat, edhe Gena është një pritëm vetë të më për ato temat e dashni, se edhe kur e menun të dhe mështë një ide në studio, kush kish mund më përshtat në këtë këngë, i pare edhe kështu i fundit është menu për Genën edhe është punu si ideje, mas ne i komplet konga është tre, është vazhdu me ideje për me punu me tërë. është propozu për me qenë bashkëpunim, është prit mirë për ti edhe për i stafë për ti normal. Edhe bashkarisht kemi arë dheri te kjo verzioni final që tash është mishu edhe si klip. Klipi është bo në jo kënej kana, në trojë tona, po imi dalë pak ma ndryshe, veshëm për me pasë edhe pak ma ndzete dhe një atmosferë pak ma ndryshe, është në një gjiru në të qëshqi. Jam bjeni për këtë. Shtetin e vjetët të Antaljas, normal në këtë gjë ka bëtë mundur një kompani turistike Fibule që pati të duke me fanë në Beru, që nuk është bashkëpunimi parë, kemi bashkëpunu dhe maherët me ta, kemi pasë të kamën me Sinanin, falë ma njerët nëse... Po, kam qële vogël sta një gogë, është më kujtojt mua. Edhe është ko nga tjetër që abon për mu që është bo jashtë, e kemi bo një farë tradite me dalë pak prej skenave që e kemi shfrizue ta që sa vjetë në Kosovë, Shqipnije, në Malzi, po kemi dashme bo pak ma ndryshe. Edhe dhëtë ko nga është pritë shumë mirë, është teme mirë, është kapë në seritëm, është pak ma e shpejtë, ka fjallë që marë me... Gajlë është një... E këmë bilja këmë pasë një temë me Genën në punën e fjallës Gajlë. Po. Edhe, une, na kur e batëm bësi ide Gajlën, thamë, zdia ka mu kuptu në Shqipni Gajlë, si termë, se na e përdorim, mëske Gajlë, mëske Dert, mëske... Po, une e kuptoj për vete. Po, e kuptoj. Dhe, a i tha po mëre, dhe na e fjallësim si Gajlë, tha nuk është problem. E atërë e lamë si Gajlë, po, në fillim e shpenojim që nuk ka me u... Jo pëlqy, po nuk ka me u kuptu në Shqipni ose në pjesë tjera, tha, na e përdorim si Gajlë, atërë e pëllojim si Gajlë edhe me të si... Mund të them që ishte një bashkëpunim të vërtet shumë i bukur, po Milot nuk e di pse unë jam e dashuruar shumë atë këngën që ke bashkëpunimi me Florianin. U bë hit, jemi realist, u bë hit. Më të regosh pak e kujti ishte ideja gjithë kësaj, sepse realisht doli një perlë, mund të themi. Fandire shumë për komplimentet për këngën. Kënga është, po është dalë një interesant edhe verzioni fundi që e kënë dëgju ju edhe gjithë tjertë si publik, është verzioni i heqë ofër asaj si që kemi menu me bo. Kuptoj. është ndryshu gradualisht faza prej një verzioni komplet tjetër, ma i gëzu shumë, ma happy, ka qenë ideja dhe në fillim qysh me dalë, edhe në fond qysh e dalë tash këj verzioni i fundit. Me të kalzu shtu, me ta bo, me ta përshkru, ideja për me bo këtë kong ka qenë me uknu në teksti kështu diqka. Ajde këtej, na na, na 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 na. Po me të e menu, të e ndru, të e bo eksperimente, është bo fajnë mu mala. Fajnë mu mala dhe faktikisht gjohet shumë. Edhe u këthy komplet në tjetër temë, do është komplet në ndru tekstin, edhe është bo këj verzion. Ideja, që na, veç si koncept ide, nëse na pëlqen një kong, si studio, si Blackfish,
se jemi plot aty rreth. Po, kuptoj. Veçonë nuk është veçgjenë, se janë artista tjerë, artista që punojnë për veti, punojnë bashkarisht, po edhe janë njerëzit teknikë që punojnë pjesë teknike. Faktikisht ato janë më të rëndësishmet. Po, edhe ata e bëjnë në farë forme punën, të e japë një ide ku kompletohet aja komplet si prek. Them që dorë, do me thënë, unë e them e plot gojnë që doli perlë, unë e dua shumë atë këngë. E të gjoj shumë. Që do mas në koncerte e vrej që është e knushme, së të kapshme, edhe miro beqyri. Kështë të tonë këtë punën e ideës në studio, po. Se si e japë një ide dhe ndërtohet komplet të fund si këngë. Gjithmonë kemi pas tradit me i testu gjanat, me i provu a po pëlqejet të krejtë se ti kur jeni 4-5-6 veta ekip, si s'le ka një ide dhe shije ndryshme. Edhe në, kur jim ledhëgjit, prej gjithve ka një cop, atër e kryon një diçka që... Po, dhe një konkluzion të bukur, absolutisht. Milot, në fakt doja të pyesja pak për ndonjë bashkëpunim tjetër, do të kesh ndonjë bashkëpunim të ri? Nuk do e zbulosh, fare? Se normal që ideat janë, po... Falë që po të ndërpres. Se dua të them diçka, këj Miloti, i zgjedh ato tak shut në që ne zdim fare, por që janë shumë fort vetëm. Janë, më kanë thonë, edhe ma i më kanë thonë, bashkëpunimin me Florianin e tash me Gjenë, më kanë thonë që se kena pritë, që se kanë menu, nuk është po. Florianin nuk ka dalë nëse s'ka bëjë, nështë të jemi sigur, për Florianin s'ka pas në e bashkëpunim tjetër për pas me Adrianin, që ka punu në stop me ta, Adrian Gazi. Gena ka pas diçka bashkëpunime, po jo të me hip hop, ka pas me Ledrin, por nuk i ka dalë si klip. Edhe me Nora i strepin. Se ka pas hip hop, se ka pas me reptura gjana, edhe ato se kanë pritë. Kështu që kemë bërë diçka pak më ndryshe. Tash unë e mendoj, nuk e di ala kush, vetë si ide, në shtosh rani me bërë diçka me një femën, me një vokal femën, jo. Do e zbulosh se ka apo ja? Jo, se nuk janë si ideja, po pa e pas kongë nuk dim kush përshtatet. E para është tonaliteti, natyra kongës, teksti, ideja, komplet mas ne i të një ideon, a mund tjetë kjo. Vohën 5, për shumë 5 persona vendosën si ide, mas ne janë njësin me eliminu. Dhe sa të vjen të 2, 1, edhe propozohet. Edhe nëse pranon, se edhe kjo puna pranimit nuk është bastu në lirë. Me të ofru një bashkëpunim nuk është që duhesh zëshysh me pranu, për shkak se ti ki angazhime tjera, plane tjera, nuk dhe të që ti je njëjtë në mendim. Po vishë nëse konga ty të bënë shumë shpejt për veti, atëre je mundësi me shty një projekt tonin e me vazhdu me po projekti me dikon tjetër. E, mas te ka arsyet në rrëshmen. Po nëse pajtosh, dhe akordosh për kuon kur keme lansu, qysh kem më do, ku kam më bo, projekti, tjera, atëre mirë është vesh edhe elqen. Nuk e di ala kush mund me kohen bashkëpunimi, po menaj... Nuk e ke një vendosër më sakë. Jo, është menaj që me kohen një vokal femë, menaj, për zdo me thonë që jetë ashtu, se kjo është e pa parashikushme, kur nuk më shtë thonë matematikë. Gjithë më në rastish, Milot, për e do në nëmë sigur për këta. Okej, Milot, ti ke, do më thonë, një grupë, realisht, në Gentin, Ethno Angel. Ku jeni, o vlasë, të keni hun fare? Ethno Angel, se është një kodë gjatë që nuk e përdore, në është veç Ethnon, e kemi tjeshtu. A, Ethnon, okej, Ethnon. Dyta, kove të fundit, të viti fundit, do më në 2017, tash për dalin në vitin ashtë, në vitin 2012, vitin 2017 ka qenë i viti i ku kemi punu në ndamas. Gjenti ka fillu edhe ma herët, po të sa qërështë tune kom fillu me bo muzikë ose kombinime në ndamas. E kom thonë në vene tjera edhe të ju, përthonë nuk është që na jemi nda, po na kemi dasht me kryu, po, kemi dasht me kryu dy em në mrena grupit. Ashtë mirë kështu, absolutisht. Dhe do me thënë rikëthehem, do me thënë kështu. Mësë largoni. Edhe tjetra rrisi është rrisia kur unë jam këty, kongën me Florianin nuk e kom pas emnin tjetër. Tash në këtë kongën me Genën edhe më kam vetë pse bashkë, nuk është në një senën e veçanë, po është e rastishme emni, jo Milot ma, po Big M. Big M, po. Emni ri artistik, unë kom pas emnin tjetër artistik ma herët, po që se kom përdorë, nështë të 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 përdorë,
Për më dash për bu një falë ndryshimi. Më pëlqen këtë ndryshimi, Big M. Është Big, jëmë une një në letë I madhë, edhe M është shkronja e emrit, si që nuk është nëj... Nuk është një qka po. Nuk e di, po këtë sa ide ti me lotë që interesante, që vetëm bën bum, pa di gjë farë, se nga erdi si erdi, sa po e tham dhe pak më lartë, do me thonë, për bashkëpunim me Florianin, nuk e kisha imaginu kur, jo vetëm unë, po asë një. Sepse Floriani, bashkëpunimet e vetëm që ka pas, kanë qënë me Adrianin, dhe është rritë, nuk e tani është rritë, e mbajmë në që të vogën e këshu, por që është një djallë shumë talentuar. Po, po. Tash, edhe ai ka fillu me projektet veta, ka kalu një fazë që pëtu prej moshës ma tre, tash është në një moshë pjekon, edhe unë një farë forme shumë fjeshtë edhe pa në i farë plani shumë të madhë, jem rënë dakord që përbojmë bashkë edhe I ka pëlqy edhe atëmve si ide edhe ale përbojmë bashkë edhe tash, Floriani e njojmë krejt e ka një kapacitet shumë të mirë të zoni. Ka një zonë shumë ta me t'gut, ka shumë afinitet të vokalit. Ja ka lejt, po, milotë se u bërë. Edhe ka pasu nuk kame. Është dëgjuar shumë, do me qënë të unë jam ka Shqipëria dhe gjithmonë atje, e kam dëgjuar pa fundat këngë në klab, në kafe, lounge, tjere. Do me thënë, ishte e sukses shme realisht edhe për këtë të përgëzoj shumë. Por edhe për projektin e fundit të përgëzoj si ishte shumë interesant. Okej, e lëm pak anash. Të pjesë. Milot, ti ke një djallë shumë të bukur, që në faktë ndoja shumë ta kisha këtu, po këshu e rëdhë në punë edhe se kemi. S'ka të mundësi me mos. Ja, është krye fjalla gjdo gjoje. Realisht, Milot, je ti dhe janë dhe disa artistë të tjërë të cilët po përmendin emra për momentin. Po I përmendim, la la la. Jeni shumë familjarë. Mua më pëlqen kjo gjë, që dini ti ndani gjërat në jetë. Dini ti jeni familjarë, dini ti jeni pjesë e artit, e punës, këtë dihon, I ndani gjëra, dhe ti jeni njëri prej tyre. Më ndonë, po. Unë e kam një djallë, edhe ta është zvone, e kam edhe një vajzë, që që kari si, se ke ditë, okej. E thashtë se te kompletoj shtu si na porritim e si familje, shtu që është një gjë pozitive. Por me kohën familjari mirë, nuk ka kur ashtu është infinit, nuk ka fundë. Dikush është maj mirë, dikush maj keqë, po mundonë me bo maksimumin. Është profesioni I onë që nuk në lehen shumë me konë afer familjes, faktisisht. Se du t'jemi studio, du t'jemi koncerteve, du t'jemi gjirimeve, sani, sakne, edhe është pak probleme. Ditve t'javës, po, ditve t'javës, mune e mire dhe në bëngjana tjera e më angashu në punë, ditve t'vikendit, kur duhet me nëjtë me familje, jam koncerteve, edhe është probleme me me najtë non-stop festave, kur një kod më shta me 10 dhe 15 vjetë pilota, unë në festave, si të mësë festave fund vitit, nuk kom qenë avër familjes. Po njësi për kjo anë e keqe e profesionin. Po tash, për me mujtë me gjithë kohë dhe me menagju kohën mirë, njerëzit mujtë edhe me bo dhe mu angazhu ma shumë dhe me najtë avër familjes, Unë e mundohë me kanë një babi mirë, mësëmi Alana në poshtërkën e prindit, në familje. Familje është e veçan të atas për I përseris, edhe është e shajt, është një qka që duhet me rruj, duhet me majt, duhet me ushqy edhe për me pa sama efekte, ose sama me pa rezultatet mira. Sidomos kohën kur janë kohën kritike, kur rritën njët me një periud që ka nevoj për mbështetje, për qila, për uzime, për bla bla, e di që duhet me nejtë gati. Prindi mirë dhe prindi kesh nuk ka, vetë sa mundosh edhe sa të kohë. Ditë sotë e dinamika jetë se ka putë pa mëshme me edhe jo vetë profesion të muzikës, po dhe në profesion që të minajtë smisë shumë afer. O mirë të qerdhe në kopshte, o I në shko, o diqka, dhe të përgjësia të arritë në durë të tjerve. Po, unë njëtë në kopë është të rrasë që edhe njerëzit që shohen këtë emision, televizion e juj, mëshme ra tre e kësaj jetës shpejtume, dinamikës madhe, edhe mas një kohë e mësme njohë mitë e tëme, mësme njohë sepse ata janë rritë prej tash durve tjera ose rrugës ose
filloj edhe të tinve të ndryshme edhe në formula nuk luta me menaxhu që tash çfarë rezultati ka dalë. Nëse me pas kujdes prej fillimit për fundjetëve edhe me ditë qysh ata po rriten të paktën. Kjo është një këshilla. Të paktën, po, nëse e shohin që është një vallë i devijimi i vogël apo sa do të thotë, me mujtë me intervenu që me uzu sa ma drejt. Absolutisht. Milot, goca e vogël fare? Ja, 5 muaj tash. Wow, nuk e dinim, nuk e di e këtë... E kom dhënë, po jo, i moj ma sekrete këto. Ma sekrete, po s'ka vetëm sekrete ju. Nuk e di, Milot, po jam shumë e sigurt që kur të rritet goca, do t'lidhe shumë, të gjithmonë ne gocat, lidhemi me babin. E kam nga vetja ime dhe shumë bashkëmoshatarë të mikut, dërsa që unë është pak më shumë në mamin t'lidhur. Tani, ju artistët keni dhe një tjetër problem. Me qënë të jeni artistë dhe keni fansat e tu, ju duam shumë, dhe mos femra, bërshortën, e keni qik gjelosë? Po kena te vajza, në spate. Unë kom pas modët që me ditë ata vërstin e vajzës edhe prindit. Në këtë rast, kom dëgju, më kam thonë, që shpethu të ashtë e, po ta shë kom të përjetu vetë. Me djallë, në që dhe mesë kom dashë më lidhë shumë, përshka këse thash, lëvizjet e nësë kom dhe asaj, aso në me vujt, një varfon me pse së është babi, pëse se kom djali në atë. E me vajzën përshë që ajo po të blenë në komunikim, dhe i sa unaj foli ose ajo lunë në mund, që atë komunikimet ma të tjeshtë ajo po të bëmë për vitin. Edhe unë jëmë ka du mu dërzu kështu para sajnë, të që du me jëmë ka bi, në dashni kështu në fellë. Munona mësë me mujtë me majtë njëtë si me djallin, përshkak edhe mos me gjelëzu djali në raport, me bënë fiju raportin në mama në kërë. Oshtë të vërtit që aja është i gjithë ma shumë në mamin e vetë, edhe po mënona me majtë një parë që në temë, po në dashni s'ka matematikë. O hen, o s'hen. Nuk mund është me fanë edhe pak s'pedu, s'pak s'pedu, shmitë bojnë për vetit, gjashtu që jëmë të përjetu me të mame. Dalim të bashkëshortja. Gjelozia, o zotë, se në femrat jemi crazy. Edhe ma është gjithë gjeloz, dhe një s'ka gjelozi, është një dozë, ose një informat e mirë që ka tërheqjen mes dykujna, ose për një arsye është gjeloz, ose është gjeloze. Po, gjelozia tepërt, ose presjoni tepërt përshka gjelozisë në lidje, prish punë, ata dhe të din krejt. Në me kojnë gjeloze një femën, da një mashkullu, nëse e hupat mashkullu, bje që arsia ka qenë se ajo i ka bo presionatit gjallin. Gruja edhe une kemi një raport shumë gjatë, para matesës, edhe ajo është ndërtu realitetit që une e këmë që përmene me fanse, me vajta e vlada, ajo e ka po shumë a herët. Edhe një farëpon është mësu qysh është realiteti edhe e ka kuptu qka duhet, ku është ajo kupimi i fanseve dhe ku është ajo qysh nga duhet musel, qysh me fanse raporte e tjera. Me krejt edhe dëse që ka kuptu shumë mirë dhe nuk e ka atë problemin e gjelëzis që ajo duhet me mbuna i parvepre, me tira, aktivija, se u mënume, se shkove, që ka njës. Një valë forme e komarën o për vetës, fillimisht, shumë fillim, po plas, na i kemi 6 vjetë në qka që kemi martu, edhe një 3-4 vjetë për para, dhe më dhe në komplet një 10 vjetë bashkë. 10 vjetë bashkë, edhe prej fillimit ajo është marrë me... E ka pas qysh është shumë bizi, një parforme, qysh është jeta e kësoj varpune, edhe e ka kuptu që së është në goja shumë me... Edhe së të kom jatë në i materiale. Jo, nuk e di, Milot, këtë pytje unë jo kam bërë dhe të fëtuarve tjerë, po e di pëse ta bëra këtë pytje në ty, sepse realisht unë duat t'i them tani bashkëshortes tënde se Miloti e thash dhe në cilim është familjar edhe kap se t'ket pjesë gjelozie sepse je familjar ti edhe janë dhe disa këngëtar tjerë shumë familjar që mua më pëlqen shumë kjo pjesë, e kupton? Edhe me qënë se ti je familjar, ka gjelozi normalisht, po pak fare. Me bo më së pas nuk është mirë. Jo, normalisht. Mas ne i kena ladur, si s'ka gjelozi, bët i qatushur, më bëj qatushur, atë dhe të ne dje që... Ku s'ka gjelozi, s'ka dashurifemi ne? Në momentit që ka, po ka gjelozi, ka interesim për ku i e qa po bëm, po ju asë i presjoni, jemi mirë. Ok,
Okej, okay, Milot, në fakt të ndëva të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit tonë. Në fakt të morëm pak kohë, sepse dhe ti je angazhuar me punë të tjera, por falenderoj që e gjete kohën. Unë njëtën kohë, kur do që të keni nevoj, unë prapë do të jem pjesë e misionit juj. Falenderoj shumë për kohën, mas jem tash fund vitit. Nështë ta nuk është kjo emisioni i tamani i vitit ri, po zbesej që do t'jem në emision të brana këti vitit, do t'jem në emision e vitit... Vitit të arqme, që do mështë. I uroj me shumë shëndet, suksese në punë, edhe dashuri, edhe me arritë sa më shumë. Duhet më kryu dashuria. Dashuria kryohet në raport kur pjekën kushtet. E para është shëndetë, e dyta sukses si puna. Pasta vjen dhe leku i qik, se... Edhe dashuria edhe një vit marë. Falimderit shumë Milot. Falimderit edhe ju mitë që në ndoqët, ne do të ritakojmë sërish spontat në ardhshme. Falimderit Ema që kujdesë për sotë për pamjen time. Ritakojmë sërish, tung.